Mirë më gjësë, jemi për sëri së bashkur në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përdiqme, të atyre që mëri në studion tonë qdo më gjësë. Gazeta Panorama, si titujt, raporti i in në stat, inflacioni në nivel të lartë, sa rriten pensionet, shtrendimi të shmimi të karburanteve dhe produkteve të shportës godet moshën e tretë, loja i kjeveris me indeksimin, Toyota Yaris siel në Tiran 7 prokuror belg, dëshmon Lurzim Basha, bashkëpunoj me, me drejtësin, dy dosjet mi të cilët pëpunojnë me spakun prokurorët e huaj. Zgjedhjet u manipuluan në Federatën Shqiptare të Futbolit. Gjukata e Tiranës rëzon Armand Dukën, Veliaj, pastrim sportit nga bandat, rëzohen zgjedhjet e shëqazës rajonale të futbolit. Eduard Pradani njët nga gjukata si kreu i shëqatës së kryqytetit. Monika Kryemadhi, skandali me inceneratorët, paguan 1.8 milion euro për fluturime gjatë pandemis. Mjekësia, hapen aplikimet më shumë kuota për specializan dhe mjekë të rinjë. Amaro Deda, Enigma, me president penal, hum jetën nga një plumë në kokë. Bashkim Zeneli, gjyqin në Rembergut, si u vumë para drejtësis kriminellet nazist të luftës së dytë. Një opinion nga prej Zogaj, ban titullin Partia Demokratike për para qeveris për drejtsin e re. Një opinion nga mentor Nazarko, tre pikpytit e shkarkimit të presidentit dhe rritja e tensionit. Nga Sofia Filipidu, fjalët që fituan karakter të përbotshëm, janë titujt e faqës e partë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, në faqën e partë titujt, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike bashkojnë votat, zgjaten me konsensus a fatet e vetingut, kuvend, 118 vota pro, reagon ambasada e shteteve të bashkurat e Amerikës, sistem drejtsie me i besushëm dhe me i fortë. Ky është një hapjë rëndësishëm për para për të gjithë Shqiptarët, drejt integrimit e Europian. Shtetet e bashkuara do të mështesin gjithmonë Shqiprin në këtë rrugë të rëndësishme. Rama, po pastrohet lumi në drejtësi. Zgjedhjet e 6 marsit, patronazhistët në teren. Nuk negocioj me asë njën nga partit demokratike. Kërëminisi pas mledhje së kryesisë së Parti Socialiste, këshillimi kombëtar në fokus. Velijaj mund duken, gjykata e tiranës rëzon Federatën Shqiptare të Futbolit. Eduard Prodani registrojët si kërëtari shëqatës rajonale të futbolit. Zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbolit, Krye Bashkjaku, tani që foli gjykata, ne të tjere duhet të rrim urtë. Gjukata e Tiranës ka njohur asamblen e thirur nga krye bashkjaku e rion dhe dhe ka registruar Eduard Prodanin si drejtues të shëqatës rajonale të Tiranës. Në vendimin e saj, gjukate i ka dhënë të drejt krye bashkjakot velijej, duke njohur manipulimet e organizuara nga Federata Shqiptare e Futbolit. Basha, 2 orë dhe 20 minuta në strukturën e pasashme antikorupcion. Shfar dëshmoj kreu i partijës demokratike. Zbardhen pyetjet. Nga Ardit Rada vjen opinioni i ditës me titull Goditja e pare dukës nga gjukata. Sinjal se futbolit do triumfoj ndaj padrejtsive. Nga Kimete Berisha, presidentja i qepoj vetës, buri saj primitiv, dhe pse e shiti Albini. Hetimet, inceneratori nuk pëpunon, as gjere nga ekspedita e deputetve në fjerë. Njarja vetë plagoset me plum në kok i riu në lejsh, ndron jetë në spital. Pandemia u ndjeshëm rastet e të sëmurve me Covid në Shqipri. Ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 1500 përfituesve. Dokumentet janë tituj të faqës të parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf Shqipria importon një miljard dolar në vit produkte bëjësore dhe blektorale. Një analiz nga profesor doktor Lush Susaj. Fitimet e oligarkve nga produkte bëjësore që vinë nga jashtë dhe që dikur prodhoshin në vend, janë një miljard dolar në vit. Shqipria i vetëmi vend në Europë me mbi 60.000 hektar tokë të lënë adjerë. Kjo të regon likësin, hajdutrin dhe pabesin ndaj prodhimit bujësor dhe blektoral vendas, pas i fermerës shqiptar për falimentojnë produktet për hide në kanale dhe baktit për theren. Emigrimi i fermerve, mbyllja e serave, mungese e laboratorve të certifikuar, qmimi lartë i naftës, katastrofë komptare. Publikohet raporti i Gjukatës Europiane për Shqiprinë. Eurodeputetët e Komisionit të Bugjetit dhe të punve të jashme në Parlamentin Europian jam befasuar nga raporti auditues i Gjukatës Europiane për finansimet e bashkimit Europian në Shqipëri. Korupcioni është i përhapur me tregues të kapjes së shtetit, grabitjeve me tenderat, goditje të medjave, shëkjërit civile dhe presionet në sistemin e drejtësis. Një opinion nga Klodi Strala titulojt Zdo të thotë vetingë ka preqi të shlirojmë konkurencen nga kapja për mes ligjeve klienteliste. Prokurorët Belg zbarkojnë në Tiran, hetuesit marin në pyëtje për e tre orë lullzim bashën në lidhe me dekonspirimin e 3.4 milion euro në Toyota i Aris. Komisioni Gjendroni Zgjedeve registron një zetë kandidatë, Celi Bashi, për shqyrtojmë pas tërtin e figurave, njëri i dënuar në Itali, një shpërndarja e formularit të presionit për vota. Rrug të lëna rrugve. Instat, në gjashtë vite, koncesionaret e rrugve glabërojnë 1.2 miliarde euro shqiptarve, për numri kilometrave ka rënë. Kuvendi vendosë zgjatjen e vetingut, miratojnë ndryshimet kushtetuese me shumit së votash. Fatmir Gjafaj, për disa në veting duhet në vitur për që i kemi votuar, pas i kam punuar me dy standarte. Azizaj, shkelje flagrante garancive juridike në 5 vite resht. Dervishaj, nuk parashikohet si do plëtsohen vakansat si pas ligjit. Speciale, fitimet nga banesat të oligark Salilarit dhe Palat Kaplanit. Tenderi 10 miliard lek për naftën e fermerve i paracaktuar. Patronajistët kanë lërë në teren kanë dalë në teren për zgjedhjet e 6 marsit aktualitet, skandali, i aloja e këmëjus në markete me produktet pa etiket. Auditi për inceneratorët, bashkit nuk kanë parat i paguajnë. Autoritetin për kjurës financiare mbyllë dy kompani, fshieshin si agent të bursave online. Në brësit gazetës Telegraf, së të suplementi pena shqiptare. Ka kjo suplement dhe qojën ti të, të i dizia qela, kadareja dhe byroja politike në egzilë. Suleman Mato, Lezja, Bedria Limemeti, sot 102 vjetori tiranës kërëqytet, Zydi Dervishi, Nektari Shprishur, Gjevair Spaiu, Shembja e një nate dëshurie, Flutura Aqka, në, në thiermin tim vizatoj Tulipan, Luan Rama, Flutura e Purpurt, Ilirian Zhupa, fjalët e Mija për ty, Migena Gjoka Meto, to, Himare, Gëzim Zilja, Kënga Himariote, Ketë Shomuka dhe Vajza e Malit, Sasan Muzg Vjeshte, Vanjush Sara, Profesor Nrio Bedala merë pensionin dhe vazhdon leksionin, Adriana Preftuli, Këshila Dashamirse, Poezi nga Agim Bajrami, Skander Rusi, një numëri madhë autorës, bëtojë në brëndësi të gazetës Telegraf, emrat e tyre shpalosen që në faqen e partë të kësaj gazete. Gazeta Fjala, Zgjatja e Vetingut. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike Zyrtare bashkojnë në votat. Berisha dhe Levizja Socialiste për integrim abstenojnë. Me 118 vota pro dhe 4 abstenim, kaloj në kovend ryshimi kushtetues që i hap rrugë zgjatje sa fateve të vetingut në sistemin e drejtsis. Parlamentarët u detyruan të votojnë pro në ndikimin e faktorit nërkomtarë. Basha dhe përkrasit e ti bashkuan votat me mazhoransen, nërsa Berisha atakoi procesin e vetingut. Protesta, Rama garanton banorët e pesmajt, as një njeri pa shtëpi. 3.4 milion euro, Basha dëshmon në strukturën e posash me para prokurorve Belgë. Krye Demokrati Luzim Basha ka përfunduar dëshmin e ti në prokurorin e posashme me prokurorët Belg për qështjen Toyota Jaris, ku u konfiskuan 3.4 milion euro. A ju shprese në Belgjik qështja vion të jetë hapur dhe po hetohet. Editoriali shkruar nga Leonard Vejzi mba në titullin Kjeflin Shqiptar nga 14 shkurti në 14 mars a hen qingiesh analizë, pse lufta mes Rusisë dhe Ukrajinës është pak më largë, falë Makronit. 11. shkurt, 1920, më nëndëshin dhe rrugëtimi qeveris nga Lushnja në Tiran. Trend, dita e shëmë Valentinit, gjdo gjë në shtëpi duhet të shumëzohet me dy. Si të visheni në shkurt, pes kombinimet më të mira për të kopjuar, janë tituj të faqja së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, në faqen e partitujt, rënja e bandës së futbolit, info dhe analizë. Pse vendimi djeshëm i gjukatës që rëzon zgjedhjet e trukuar e të dukës në krykytet, nuk është jeshtë një fitore e veliajt, por fillimi i fundit për lumin 20 vjeqar në Federatën Shqiptare të Futbolit. Hapja e debatit dhe nisja një beteje për të bërë zgjedhjet të drejta për kreun e Federatës së Futbolit, një mundësia mirë për të rëzuar statu quo në vjetër që vetë zgjell, vetë vullos dhe vetë firmos. Qfar të regoj votimi dje në kovend për zgjatjen e mandatit të vetingut, lindja një pakicë të frustruar, votimi konsolidoj fraksionin anti-perëndimor të politikës shqiptare, tashmej dokumentuar si Alianca Berisha Meta. Ndajet nga jeta, kakuja. Ismail Kadare hum motrën e vetme, shuet Kadrije Kadare, për cilët në heshtje. Nga në tele Resuli vjen shkrimi portreti një vajze që ka marë malet. Dosja Toyota, prokurorët Belg marri në pyetje bashën. Vendimi Senatit, kuota dhe afatet e konkurimit për specializimet në mjekësi, gara në 25 specialitete, janë titujt e faqës e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt, dy agent të FBI-s në Tiran për dosjet e korupcionit, në list e emra politikanës të përfshirë në afera. Amerikanët monitorim të rep Berishës, mbajnë shënim shdo sulm të ishë kërë ministrit ndaj drejtësis, ja detajet nga seansa parlamentare. Basha i rëzon Alibin Berishës, i jepsqarime para prokurorve belgë për Toyota Jaris. Strukture pësash me antikorupcion njofton se nuk ka qështje të hapur ndaj kreut të partiz demokratike. Zbulojnë shifrat, jasi që kap gryën shqiptarët, 9 miljard lek kompanisë o vilmanushit për shërbimet të pakryera. Erion Brace gozdon Frida Krifsen, zjerë shifrat dhe lëshon akuzat të forta për braktisje të bujësis, ja debatet në kuvend. Partia Demokratike pranon kërkesën e Amerikanve, zgjatën afatet e organeve të vetingut, ngrie komisionet komisionit për reformën teritoriale dhe zgjedhore. Meta sulmon reformën në drejtësi dhe ambasadorët pas zgjatës e afateve të vetingut, shpallja në ngrata nga shtetet e bashkuat Amerikës makthi i presidentit. Shpërthejnë debatet në parlament për zgjatjen e vetingut, berisha përplaset me Ervin Saljanin, manja, shher me bashën dhe tabakun. Ekspozita Journey to Japan me natyren, traditën dhe kulturën e Japonisë në Galerina Arte Veterana. Komen dhe analiz nga Yuli Meqevi në shkrimi Lavdi Organizatës Antifashiste Debatik në përvjetorin e 80 të saj. Nga qemalët si Solari, glorifikimi të rathëtarve nga qeveria dhe pse Geraldina nuk e meriton bustin. Nga gëzim tushi, kujdes, portat e shokëris nuk hapen me qelsat të ndryshkur, janë titujt të faqës së partë të gazetës sot. Gazeta tema, vetingu fut në qoshe, berishën dhe metën, pasojat e votimit në kuvendë, Gafa gjatë prezentimit të kandidatit të Berishës në vorë, kërkojt vota për lullëzim bashën. Nga sulmet të kritikat dhe rekomandimet për shdoj institucion, Gjafaj skanon reformën. Kandidatja Partisë Demokratike dhe Fëltores me njëllë, kandidatët e Partisë Demokratike dhe Fëltores me njëllë, njëri i dënuar në Itali, tjetëri i proceduar për zjarëvanje. Fitorja e rionë velijet në gjukatë, thyen për andori në Armand Dukës. Zbulohet dosja sekrete, Tukjakova kishe si qëlim që të rëzon të u dheqen e partis dhe të dil të vet. Nga mero baze bëtojt shkrimi, Berisha nuk gjeti do të një deputet kundër shteteve të bashkuarat të Amerikës. Nga frok qupi, fati ju një mirë që këta votojnë keq. Nga ardit rada, goditja e pare dukës nga gjukata, sinjal se futbolit do të triumfojnë nga i padrejtësive. Antena brenda familjes, Mullis qaron pse nuk qëndrua në salë për votimin kundër shteteve të bashkuarat të Amerikës, janë tituj të faqës së partë të gazetës tema. Gazeta Panorama Sport, manipulimet, gjukata rëzon shëqatat e dukës, vendimi, në tira njët për dani si kryetar, por pritet përmbysje edhe në rethe. Federata thot se nuk e nje antarin e saj. Veliaj, drejtsia, foli. Partizani eliminon Dinamon mes kukën. në gjusën finale pas 15 vitesh. Partizani Dinamo, 1-0. zero. Heroj skuka duke bërë një akrobaci paralilej dhe sidibes, janë është dyqitura e fotos që zëvëndi më të dukshëm në faqin e partë të gazetës Panorama Sport. Në faqin e partë të kse gazete, më te i vjojnë titujt e tjerë. Strong Arm, broja shënon më shumë se Lukaku. Yli Kuqezi, Southamptoni e bën më të shtrejntin. Hodl, Armando i duhet qelsit. Bashkia mbyll Rubinetin, volej në kaos, pagat në durës. Ndeshjet, vlaznia vuan me vlenjatët, laci u falet penaltive. Dëmtimi, qalon kapiteni, tirana humbë hoxalarin. Gjyqi në FIFA, Skëndërbeu, taipi i merë 56.000 euro. Kupa Italis, Juvja e Vlahovic, Jane Fioren, Gjimshiti, Jasht. Speciale, Golat nga Qeli, Inter jesht mbreti ajrit në serjin A. Itali, Milan i madh me të mdhat, Gati, Blerja e Botmanit. Dueli, Paris e Gjermeni i fut frikën realit me Mbappen. Problemet, leva, zylle dhe covid, sa shumë hale për Bayernin, janë tituj të faqe së partë të gazetës Panorama Sport. Rikëthejmë i sërish në faqen e partë të gazetës Panorama, ku veqojnë titujt, raporti i në inflacioni në nivel të lartë, sa rritën pensionet, shtrentimi qmimi të karburanteve dhe produkteve të shportës godet moshën e tretë, loja i kjeveris me indeksimin. Zgjedhjet u manipulua në Federatën Shqiptare të Futbolit. Gjukata e Tiranës rëzon Armand Dukën. Veliaj, pastrim sportit nga bandat rëzojnë zgjedit e shëqatës rajonale të futbolit. Eduard Pradani njët nga gjukata si kreu i shëqatës së kryqytetit. Toyota Jaris jelë në Tiran 7 prokuror belg, dëshmon Lurzim Basha, bashkëpunoj me drejtësin. Dy dosjet mi të cilat po punojnë me spakun prokurorët e huaj. Monika Kryemadhi, skandali me inceneratorët. Paguan 1.8 milion euro për fluturime gjatë pandemisë. Mjekësia hapen aplikimet më shumë kuota për specializan dhe mjekë të rinj. Amaro Deda, Enigma, me precedent penal, hum jetën nga një plumë në kokë. Bashkim Zeneli, Gjyqin Nurembergut, si u vun para drejtësis kriminellet nazist të luftës së dytë. Një opinion nga prej zogaj më antitullin Partijet Demokratike për para qeveris për drejtësin e rejtë. Nga mendor Nazarko, tre pikpytje të shkarkimit të presidentit dhe rritje e tensionit. Nga Sofia Filipidu, fjalët që fituan karakter të përbotshëm, janë titu i të faqës së partë të gazetës Panorama dhe kemi lezu e kështu të gjithë titu i të faqëve të para të gazetëve që kanë mëritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftën në numërin tonë të telefoni 0522 302 53 për të ndarë këtu së bashku realitetet tona qytetare. Për më parë, doftoj e regjin të transmitoj një blok informacionesh të tjera dhe rikëtemi pastaj së rishë së bashku në studia.